turma nuk del për të shkatruar elitën. Kurse këtu të turma del kundre elitës. E merë sa liu e elitës. Tregus që shkon në zyrat e rejat Partisë demokratike se janë zhvendosur këj grupim duke alën në berishës Selina. Po, pra, aje e sfidoj. Bashkë me jurikim të kalibejaj. Po, e sfidoj than e thane këtë njojnë. Mm. Tani se shdo bëjmë, ajo, masa kompakte e partiz demokratike, dhe shkoj të Alibea, dhe ori atyre të ri, si dhe vajnë për shtetë në ta. Ata të dy bashk, si për zondajzheve, nuk shkojnë në astritë për kjentë. Të dy bashk. A mm -hmm. kupto a për këtë thua, për po. Po pra, të dy partit, të dy ndarjet e partiz demokratike, Bej kok po thua, të dy bashk nuk a rinë do të një përshindje, kupto a? Nuk, nuk, nuk e galojnë të rrëdjecën. Kështë k asë një arsye për të reguar forcë, por bën gabim sepse Saliu nuk duhet i kishtë e lënë që të regonin profil në tyre normal djathas, vëtmenin të, të shkonin rotë më rotë në garë. Takon Ali Bejajnë dhe fill pas përfundimit të takimit me Ali Bejajnë, zhvendosen të dysë bashku me jurikim në zyrat e partisë të lirisë për të takuar metën. Meta pati edhe një sëjarim rreth takimit, e konsideroj shumë të rëndësishëm mardhenjen rëndësishë me Amerikan e të tjerë me radhë. Uh, Do një mesaj për metën? Me apo... siguri. Me siguri, i ka thënë po vazhdove me 100%, unë e një për të të këna tërë. Uh -huh. edhe i ka thënë në mërë diplomatike, po vazhdove nga nën gratat, uh, nuk ke lidhe me në qëtë për qëtë të me ta vazhdojnë në koalicion, vazhdojnë ty në zjeve dhe dhe ishe? për ku e diti për një orë që atë vazhdimi. Ok. A i një orë ka që ka dalë. Por e ku, do shikojmë, mendimi i, i më shky. Ne nuk kemi fakte, po ata zakonisht këshu operojnë. Këshu ka në operuar dhe këtu. Këshu ka në operuar gjithë panë kundër këti me ndonë të sielit një levizje në përpare zjedheve në politikë këto takimet e Skobarit? Se the vetëm një orë ka kaluar, duhet pritur për të parë që farëndodhë. Po pra, do shikojmë se si do jetë për kraja dhe këtyre kandidatëve të alibejt. Nuk ka rëndësi atje, ata do për, duhet bashkohen atje. Mm -hmm. Ska rëndësi se nga është saliu dhe nga është shkyë, ata duhet bashkohen. Nuk duhet kënë të nëzirin dy kandidat në PD-ja në, në një bashki. Njëri duhet të të rikjet, më kanë të që kjali beja është të rekjur në shumë. Po, në shumë bashki është të rekjur, kjo është e vërtet. Shumë i e ka bërë. Do më thënë, vodët e këti do i dhe të kaj tjetëri. Atere, pse i da li beja i një rrug të lirë? Po se nuk, nuk e koncepton a i, nuk e i kështë politikan, dhe normal, nuk e koncepton që me kështë duha sali do t'i vëflakën shpistime. Si që ka kjo? Pra ju nuk e besoni skenarin që nuk kishte njërës për të vënd kandidat. Ja, unë mendoj që politikisht ka vepruar drejt.